Ramazanit pa diskutim është muaj më i rëndësishëm për gjithë muslimanët. Me të drejtë, muaji i Ramazanit është konsideruar si muaj mbret i gjithë muajve. Gjithashtu është konsideruar si muaj sultan. Arsyet janë të ndryshme, ndërsa arsye kryesore dhe më e rëndësishme është për shkak sepse në muajin e Ramazanit ka filluar zbritja e Kuranit famular. Kurani famular, sikur se të gjithë e dimë, është fjala e Zotit e zbritur në tokë. Është një libër hynor, edhe në të cilën unë në perspektivën time e shikoj gjithashtu si librin i cili garanton më shumë të drejtat e njeriu se çdo libër apo çdo rezolutë tjetër e mëparshme. Kurani famular i garanton të drejtat e njeriut në mënyrë precize, i garanton dhe i detyron palën tjetër që t'i zbatojë ato të drejta. Në disa nga parimet të cilat ne i gjejmë në Kuranin famular edhe i zbatojmë gjatë muajit Ramazanit, janë në vetvete vetëm shembuj edhe tregon metodologjinë se si duhet neve t'i praktikojmë gjatë jetës sonë. Parimi kryesor dhe parimi i parë është parimi barazis. Nëse analizojmë muajin e Ramazanit, ne do ta shikojmë që kjo është një detyrim për të gjithë. Nga ky detyrim nuk privilegjohen njerëzit e pasur, nuk privilegjohen njerëzit me pushtet, nuk privilegjohet i bardhi apo arabi. Ky parim i detyrimit e muajit Ramazanit është një parim i cili detyron të gjithë në mënyrë të barabartë. Her pas here, trajtimi në mënyrë të barabartë të njerëzve të ndryshëm për të sjell dëm dhe jo dobi. E thënë më ndryshe, nëse ky detyrim, sikurse është detyrimi i muajit Ramazan, do të ishte për të gjithë njerëzit, pas një lloj privilegjimi, ky do ishte i dëmshëm për një pjesë të madhe të shoqërisë. Më thjesht e thon akoma, muaji Ramazanit i përjashton disa persona të cilët nuk mund ta përmbajnë dhe ta përmbushin këtë detyrim. Persona të cilat janë përjashtuar nga obligimi i agjërimit janë persona të cilët nuk e kanë arritur moshën e pjekurisë, persona të cilët janë të moshuar në moshën e tyre dhe persona të cilët kanë sëmundje apo kanë arsye të tjera. Gjithashtu persona të cilët femra apo kryesisht të cilët janë muajin e shtatzanis apo në periudhën e gjithëdhënies. Këta persona kanë një privilegjim hynor. Ato janë të eliminuar nga detyrimi i agjërimit. Dhe në fakt kjo është një metodë hynore edhe një mëshirë e dhënë posaçërisht për persona të cilët nuk mund ta mbajnë këtë agjërim edhe këtë detyrim. Sepse në vetvete feja islame nuk i urdhëron për të mundësive asnjë person. Një nga parimet tjera në cilën ne e shohim gjatë në Kuranin famular dhe që zbatohet gjatë muajit shenjtë të Ramazanit është parimi mos diskriminimit. Çfarë do thotë parimi mos diskriminimit? Në fakt në kohën që ne jetojmë diskriminimi është një nga sfidat më të mëdha globale. Akoma në kohën që kemi një ndarje të racave, kemi një ndarje të kulturave, kemi një ndarje të pozitave të tyre, pozitave ekonomike, pozitave intelektuale kështu me radhë. Në fenë islame në përgjithësi ne kemi një trajtim të barabartë të gjithë edhe jo një trajtim diskriminues. Nëse e shikojmë gjatë muajit Ramazanit, i kemi disa elementë që ne e shikojmë barazinë dhe mungesën e diskriminimit. Në iftarët e përbashkët, ne kemi të gjithë njerëzit ulen në sofra të përbashkëta dhe nuk kemi një dallim mes tyre. Gjithashtu në Taravit, që është falja masive e muslimanëve, gjithashtu aty ne kemi i pasur i faljet krahë të varfrit, i pushtetshëm i faljet me krahë të vogëbektit. Të gjithë njerëzit falen në mënyrë të barabartë, falen në mënyrë të sinqertë. Sepse muslimanët e dinë shumë mirë që përpara Zotit nuk është pamja jonë, nuk është statusi jonë ajo që ka rëndësi, por ajo që ka rëndësi është zemra jonë dhe devotshmëria jonë. Gjatë muajit Ramazanit, muslimanët akoma më shumë i rikujtojnë urdhëresat fetare dhe urdhëresat kuranore për drejtësi. Nëse lexojmë Kuranin famular, ne do shohim rresht pas rreshtit, citat pas citati, fjalë pas fjale që kemi urdhërim për të mirë dhe ndalimin nga e keqja. Her pas here në një bisedë të thjeshtë miqësore, ne dëgjojmë persona të cilët thonë: "Vërtet ne nuk po bëjmë adhurime të mëdha, por të paktën nuk po bëjmë gjunahe të mëdha." Kjo në jetën e përditshme ndikon në mënyrë shumë të suksesshme, sepse njerëzit të cilët agjërojnë pjesa shpirtërore e tyre nuk ja lejon që ato të marrin pjesë në veprime të cilat bien ndesh me parimet islame. Arsyeja është e thjeshtë, sepse shpirti nuk mundet në të njëjtën kohë të zbatojë urdhëresat islame, urdhëresat e Zotit dhe në të njëjtën kohë shpirti dhe trupi jon edhe vetja jon të bëjë veprime që bien ndesh me parimet islame. Muaji i Ramazanit për të gjithë muslimanët, përveç të tjerave, shërben edhe si një kohë reflektimi, shërben edhe si një kohë meditimi, shërben edhe si një shkollë apo si një trajnim për ne, i cili bëhet vit pas viti për të na rikujtuar parimet islame, për të na rikujtuar rolin dhe pozitën që ne kemi në shoqëri, për të na rikujtuar që ne jemi prej atyre që duhet urdhërojmë për të mirë, të zbatojmë të mirën, të largohemi nga e keqja dhe ta ndalojmë të keqen.
Prandaj kjo shkollë dhe ky trajnim një mujor që bën gjithë muslimanët i vendison ato dhe i tregon modelin ideal si duhet ne ta jetojmë pjesën tjetër të kohës. Duke qenë shembulli më i mirë i shoqërisë, duke qenë prej atyre që zbatojnë të gjitha parimet fetare, të gjitha moralin edhe cilësitë më të ngritura, më të larta që Allahu xhaleshanuhu na i ka mësuar përmes Kuranit.